Shikues Ora News, ju përshëndes sërish me edicionin e orës 10, do të jetim e njëherë me zhvillimet e para. Në gjykatën e posaçme, po mbahet seansa për rivlerësimin e masës së sigurisë së grupeve të personave të arrestuar me urdhër të SPAK me dyshimin për kontraband floriri dhe pastrim parash. Pjesë e këtij grupi është edhe shoferi i ish drejtorit të policisë së shtetit Ardi Veliu. Megjithatë, për të gjitha zhvillimet, kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë Edison Vatnikën. Edison, të përshëndes. Në fakt, do doja të dia, sepse ke ndjekur këtë operacion në vazhdimësi dhe sot, në fakt, po e ndjek edhe masën e sigurisë. Si po ecën masa e sigurisë dhe cili është roli i shoferit të Ardi Veliut? Përshëndes edhe unë, në orën 9:30 ka filluar seanca gjyqësore në gjykatën kundër korrupsion dhe krimit organizuar për caktimin e masës sigurisë, vlerësimin e tyre për personat arrestuar në kuadrët e një operacioni të ndjekur nga SPAK në bashkëpunim me autoritetet franceze, ku janë arrestuar një grup personash të cilët merren me kontraband të sende vlerë përfshirë këtu dhe floriri. Në fakt, janë 12 persona në akuzë, por vetëm prej 9 prej tyre kemi arritur të identifikojmë me emra. Bëhet fjalë për Sokoli Drizaj, i cili ka qenë shoferi i ish drejtorit përgjithshëm policisë së shtetit Ardi Veliu, në burg është dhe Eldaj Drizaj, që është bashkëshortja e Sokolit, dy vajzat e Sokolit Drizaj, njëra prej tyre arrest shtëpie dhe tjetra me detyrim paraqitje. Van Gjush Kashari është në masën e arrestit me burg, Agustin Mesuli, burg Altin Doda, burg Florian Bakri, burg dhe Tomor Barutin burg. Këto kanë qenë me urdhër arreste në masë shtrënguese burg, dhe ndërsa pritet të vendosë dhe gjykata nëse do të ketë një vlerësim të duhur apo do t'i lirojnë nga qelia për një masë tjetër më lehtësuese. Ka qenë një koordinim i saktë dhe i dhënë më herët në të dhënat operative nga drejtësia Francës për një grup personash të cilët kryenin grabitje në qytetin francez, ku edhe to grabitje në fakt kishin kap një vlerë në shumave të konsiderueshme, por më pas ato i shishin tek personat e tjerë. Pikërisht, ky ka qenë rrjeti i kontrabandimit, ku është zbuluar se persona që i vildin këto sendi i grumbulloni në një hotel një nga qytetet e Francës, dhe më pas vine grupi i dytë i personave që është pjesë edhe i shoferi i zotit Ardi Veliu, ku blinin pra këto gjëra të vjedhura dhe më pas futëshin në Shqipëri dhe i shisnin tek pronarët e argjendarive, por edhe tek personat e tjerë të cilët kishin krijuar kontakte. Sigurisht të gjithë kjo procedurë bëhej nëpërmjet njohjeve që kishte edhe shoferi i Ardi Veliut nëpërmjet pikave të kalimit kufitar Rinas, Moriçan dhe Durrës, aty ku frizonte në fakt edhe postin që ka mbajtur, por edhe kontaktet e tij për të marrë çanta dhe për të marrë sendet e tjera për të mos u identifikuar nga na policisë. Pra, këto gjëra kalonin lehtësisht në pikat e kalimit kufitar dhe të gjitha kishin të bënin me florin edhe të grabitura në shtetin francez. Atë në dosje thuhet se ato kanë blerë dhe marrë deri në shumën e 724.386 euro, shifër kjo që i përket vetëm transakcioneve bankare të identifikuara, pa përfshirë këtu pagesat që janë dhënë në dorë apo pagesat cash. Në Shqipëri thuhet në dosjen e SPAK që janë të dokumentuara sende që janë shitur me vlerën rreth 2.1 milion euro, të cilët janë florinse dhe me vlerë të gjitha mjetet të cilët janë vjedhur në shtetin francez dhe janë sjell në vendin tonë. Ndërkohë, ke informacione dison se çfarë kanë deklaruar të arrestuarit në lidhje me akuzat që janë bërë? Sigurisht, këto deklarime do të mbahen në seancën gjyqësore, ku ka filluar për rreth 15 minuta, do jenë të gjithë personat e cilët janë vënë në akuzë, ku do të kenë fjalën e tyre para trupës gjykuese, dhe sigurisht do të mbrohen edhe nga avokatët e tyre në disa komunikime që kemi pasur me avokatët e disa prej personave të marrë nën hetim. Ato kanë deklaruar jashtë kamerave që janë është një biznes i cili ushtrohet lehtësisht në për Tiranë. Pra, nëse futemi në faqet e ndryshme të rrjeteve sociale, shesin edhe persona pra florin, të cilët i shesin pak pra
duke u shlyer detyrimet shtepra, duke u shmangur detyrimeve, tatimeve dhe të tilla institucioneve për të shitur këtë fryrim. Pra kanë quajtur dhe sigurisht edhe kanë quajtur gabim edhe futjen të një grupi strukturuar kriminal, ashtu siç e ka cilësuar edhe SPAK në fakt të gjithë grupin në fjalë, por duhet presim në fakt edhe deklarimet e tyre të dhëna para trupës gjykuese, dhe sigurisht për më shumë detaje do mund të marrim edhe pronunciimin e avokatëve të personave të cilët janë përfshirë në këtë hetim. Mirë Edison, faleminderit për informacionet, sigurisht që do të kemi edhe lidhje të tjera në edicionet në vijim për të marrë më tepër informacion se çfarë kanë deklaruar të akuzuarit dhe të arrestuarit tashmë që ndodhen edhe në gjykatë.